Heqja e barrikadave dhe normalizimi situatës në veri të vendit po shihet si mundësi që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ti ulin sa më parë dy palët në tavolinën e dialogut për të gjetur një zgjidhje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Marsi është përmendur si muaji që mund të ketë marrëveshje bazuar në planin franco-gjerman. Për Gazmir Racin, presioni ndërkombëtar do të rritet si ndaj Kosovës po ashtu edhe ndaj Serbisë. Viti 2023 është viti ku duhet ta kemi marrëveshjen e arritur në mes të palëve, sepse edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rekomanduar që mbrenda mandatit të parë të presidentit Biden të zgjidhet problemi mes Kosovës dhe Serbisë. Njësoj mendon edhe Visari Miri, madje ky thekson se kësaj radhe zgjidhja nuk do të mbahet pezull mes palëve. Kërkesat dhe intensiteti i dialogut do të shtohet, sepse qarta zi tash e kemi një involvim shumë më të madh të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe si s'po shihet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë i vetmi vend ose fuqia e cila mund të arrijë një zgjidhje të çështjes ose të marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Por zëvendësministri i punëve të jashtme Kreshnik Ahmeti po shpreson që Beogradi të jetë më konstruktiv në vazhdim të dialogut. Ai ka një kërkesë edhe për palën ndërkombëtare. Dhe shpresojmë që do të kemi një qasje me konstruktive edhe nga Beogradi në dialog, po gjithashtu edhe një qasje tjetër nga Bashkimi Evropian dhe vendet e tjera përëndimore, ku nuk luhet me këtë kartën e neutralitetit në situata ku është e qarë se kush është fajtori. Takimet mes kryeministrit Kurti dhe presidentit të Serbisë në Bruxelles u pezulluan pas situatës e krijuar në katër komunat veriore. Barrikadimi që u krijuan nga grupet të caktuara atje bën qeveriu të jetë i bllokuar për 20 ditë. Heqja e tyre u bë pas lirimit të ish-policit Dejan Pantiç, i cili u dërgua në arrest shtëpiak.